Një shpërthim eksplozivi ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në daljen të qytetit të Fushkrujës. Lënda eksplozive u gjende shpërthyer 1 metër larg autobusave të parkuar të linjës Fushkruj-Durrës dhe pranë një karburanti. Nga shpërthimi orës 3:30 ka pasur vetëm dëme materiale të 3 autobusëve të parkuar, si thyrje xhamash dhe të një lokali aty pranë. Policia dyshime se objektivi i shpërthimit mund të ketë qenë konkurrenca mes autobusëve dhe furgonëve për linjën. Territori është vendosur me minimin tim si administratori i shoqërisë, është vendosur për konkurrencën e panevshme ndaj mjeteve të transportit publik pa letra, pa licencë. Grupi i timurit mbritur në vendin e ngjarjes po punon për zbardhjen e saj për të cilën po hetohet në disa pista.